indication that that there was an investigation into the lobbying and probably also into this Russian connection that we reported on. Let me definitely find an outlet. I like I said, I have a very, very loving family, and you know. It was my privilege to work alongside the finest and brightest in the FBI, local law enforcement. Met antitank, me automatik, me të gjitha, bën provën fillimisht e palmet ato, pas e shkuën atje. Gjyqi në Washington u shty, u anullua. Magistratja Faruk njoftoi median që prokuroria ka kërkuar që të mos kemi datën e paraqitjes në gjykatë. Kjo tregon që hetimet janë thelluar. Ka hetime më të mëdha për të cilë evidenca të tjera, jo thjesht ato që janë dhënë në akt akuzën me 13 akuza, por ka dhe më tepër. Siç e kemi thënë, te juria e madhe sillen fakte dhe juria e madhe është bindur që të kemi trial, gjyq. Tani palët, avokatët, por dhe prokurori do të vendosin se çfarë evidencash do të dalin dhe si do të jetë ecuria e gjyqit. Pa diskutim ne jemi të interesuar. E kemi thënë që Rama nuk është në akuzë, nuk është në shtetës amerikanë, ka qenë dhe është në nënhetim, dhe në akt pa di, përmëndet që McGonigal ka përdorur zyrën e Ramës për të hapur një hetim të paliqëm nda një kundrështari të kryeministrit Rama. Kjo nuk është e lehtë. Këtu është akuzë nda i kryeministrit tonë, dhe duke vazhduar hetimet, do dalit dhe këpagesa tjera, ku është ametën në mes deputet të dërguar nga Ramën me pare cash, të ndaluar në JFK, me parat sekuestruara, dhe ka një lidhe që këta njerës, të cilët janë, kanë qënë, do tjenë e tim nga FBI, kanë lidhe dhe me parat e bashës, e që diqme kjo, i cili kërkoj të njëllos të pëdën, por në fakt ka qënë vetim, veprim vetjak i ti. Senati kërkon të di se sa thellë ka qenë lidhur McGonigal me personin A, personin B dhe ata që kanë përfituar nga ai. Natyrisht që Rama është përfitues si kryesor. Gjykata e Washingtonit e ka shtyrë datën e 24 shkurtit dhe gjykata nuk është nën kontroll të çështjes se kur do të rifilloj dhe kur do të procedoj më tej. Kjo është bërë me kërkesë të prokurorit për të shmangur nga garancia e gjykimit shpejt, që do të thotë që i akuzuari duhet të sillet në gjyq ose të lirohet brenda një kohe të arsyeshme të shpejtë. Pasi kam folur me një avokat të një firme të njohur avokatie në New York, ai më tha se kjo tregon se hetimet po thellohen. Sipas burimeve, FBI ka thelluar hetimet ndaj disa personave që kanë lidhje me Ramën, por dhe me Bashën. Persona që kanë kryer pagesat që nga foto me Obamën e deri tek pagesa $500,000 Bashës për një foto me Trump. Shkrimet e shumta me akuza për spionazh rus, por dhe shifrat e mëdha të paguara nga emrat si Salilari, Kastrati, Velijaj, Mane, kanë dhënë indicie për hetime më të thella. Në mars Senati ka thirrur prokurorin e përgjithshëm dhe në letën drejtuar ndaj tij përmendet padia në lidhje me Shqipërinë dhe senatorët duan të dinë se sa hetime ka bërë McGonigal në favor të personave që kanë përfituar nga lidhja me ata, pra personi A, B, por dhe kryeministri ynë shqiptar.
Duke parë këtë çështje dhe duke marr pikrisht nga ç't na tha një avokat këtu në Amerikë që pse u pezullua, u kancellua data e gjyqit, duket që akuzat për spionazh mund të sjellin evidenca të tjera. Dhe ideja është që si ka mundësi që një veteran i FBI-t, një rockstar i FBI-t, të rekrutohet nga dikush që ka qenë i KGB-s, diplomat i ardhur në Amerikë në fund viteve 80, i cili për 3 vjet rresht ka arritur ta kompromentojë dhe ta korruptojë McGonagall. Në ditët e fundit Bashkimit Sovjetik, një diplomat i ri arriti në konsulatën sovjetike në San Francisco. Agentët e FBI-t e mbajtën në vëzhgim. Godina gjashtëkatëshe konsulatës kishte shërbyer prej kohësh si çerdhe dhe spionazhi. Diplomati i ri 20 vjeçar Evgeni Fokin ngriti shpejt dyshimet se ishte i KGB-s. Rick Smith, dikur në njësinë e kundër inteligjencës në FBI në San Francisco, thotë se më kujtohet se ai ishte një oficer i KGB-s. Fokin ishte personi misterioz A në akt akuzë ndaj McGonagall në New York, i cili punonte për Deri Paskën. Mbas një pune 3 vjeçare, Fokin ka korruptuar McGonagall. Çka ishte motivacioni me McGonagall? Apo ndiqte dollarët? Apo babëzia e tij e çoi të jepte sekretet një oligarku dhe njësh oficerit KGB-s? I shefi stacionit të CIA-s në Moskë thotë se arrestimi me McGonagall shtoi dyshimet se ai ishte njeriu i Rusisë brenda FBI-t gjatë hetimeve të Trump dhe Hillary Clinton. Por në fakt, nga hetimet duket që ai nuk ka pasur asnjë rol te ato hetime. Ish oficeri i CIA-s Sifër thotë se ky mund të jetë një nga rastet më shkatruese në spionazhin e historisë amerikane, por nuk ka evidencë të mjaftueshme. Thot pra ish agenti i CIA-s, i cili ka hetuar Robert Hansen, agentin e FBI-t që kishte spionuar për Bashkimin Sovjetik. A kanë rekrutuar shërbimet ruse një agent të lartë kundër inteligjencës së FBI-t? Sa ekspozuar është FBI? Mbasi pranohet se Fokin ka qenë i KGB-s. McGonagall ka ngritur shqetësimet përtej politikës. Që nga viti 2016 për 2 vjet ai ishte shefi i kundër inteligjencës në zyrën lokale të FBI-t New York. Ai pozicion i ka dhënë atij akses te disa nga sekretet kombëtare më të ndjeshme dhe detajet intime nga hetimet e FBI-t ndaj spionëve të huaj në SBA. McGonagall ka mundësin të jap një minir ari nga inteligjenca. Disa nga sekretet më të mëdha, emrat e spionëve, agentët e dyfisht dhe metodat që përdor SBA për të mbledhur të dhëna spionazhi. Një ish agent i FBI-t thotë se nga akt akuza nuk shikojnë ndonjë tregues për spionazh. FBI duhet të rishikoj një vlerësim dëmi. Fokin ka punuar për oligarkun Deri Paska që nga viti 2007 dhe FBI ka një dosje shumë të madhe për Fokin. Në vitet 80 ai ka punuar në Departamentin e Amerikës Veriore në Bashkimin Sovjetik. Mbas 2 vjet në konsulatën e San Franciscos, nga viti 1990 deri në vitin 1995, ai ishte si gjoja atashe në ambasadën e Rusisë në Washington. Nga burimet sigurta i punonte për shërbimin e inteligjencës të Rusisë dhe shërbeu si një oficer kontakti me agjencit e inteligjencës amerikane. Fokin sot ka një vizë të hapur për në SBA
dhe britani. McGonagall besonte se Falken ishte i KGB-s dhe mund tjetë përpjekur ta rekrutoj. Si pas akt akuzës, McGonagall i ka thënë një shefit ti se a i ka dashur ta rekrutonte agentin një Falken, i cili si pas McGonagall ishte një oficer i spionajit rus. Akt padia i jep një pamje tronditse se si një veteran gjatar spionësh i FBI u komprometua avash nga një veteran spion i KGB-s. Favoret e vogla u bën favoret të mëdha, derisa McGonagall u zhyt keq. Janë mënyra se si agentët e kundër spionazhit janë trajnuar të kapin të tjerë. Çdo gjë ka nisur kur McGonagall ishte ende në FBI. Falken i ka kërkuar një përkthyesi rus ta prezantonte me McGonagall. Përkthyesi Sergei Shestikov thot se me kërkesë të Falken unë kontaktova me zotin McGonagall në vitin 2001 kur ai ishte regjistruar si agenti huaj i Falken. Falken i kërkoi një favor. McGonagall ta ndihmonte me një trajnim për vajzën e tij në policinë e New Yorkut. Alexandra e bija, pra vajza do thoshte se përvoja në kundër zbulim ishte diçka unike. Bisedat dhe pa diskutim, analizat pa fund. Falken kërkon një favor tjetër. Ndim ligjore të luftonte sanksionet e departamentit thesarit për Deri Paskën. McGonagall e ka prezantuar me një firmë ligjore dhe Shestakov thot se me kërkesën e Falken dhe mendimin e McGonagall u lidhe me Cobra and Kim. Asha Rangappa, dikur në kundërzbulimin dhe numri 2 në Yale University sot, thot se operacionet ruse ndaj perëndimit janë strukturuar shpesh që Moska të përfitoj me çdo kusht pa marrë parasysh asgjë. Rasti McGonagall, i zyrtari lart i FBI që pranon para jo të ligjshme, bie pikrisht nën këtë strukturën e Moskës. Ai thot se ata kanë shumë fakte për McGonagall. Nëse dalin në dritë, do të jetë një grusht i zi për syrin e FBI-t dhe një turp i madh. Dhe ta korruptoj McGonagall. McGonagall e ka ditur mirë që FBI ka atashe unë ligjor në Tiranë. Pra s'ka se si t'ishte sekret vizita e ti. Ta dëgjojmë se çfarë ka thënë ai për rolin e atasheu të FBI, atasheu ligjor. That is your access to the FBI is to our legal attaché who is a permanent FBI employee, agent, that is down there doing work, and we have a support staff down there that supports. So that relationship has been ongoing for years. It's been a very, very fruitful relationship, and we expect it to expand as we move forward, like we're doing in all parts of the world. The greater good here is that the FBI is building relationships around the world every day. You will constantly hear us, you know, say the FBI cannot do this alone. The threats are too pervasive. They're too persistent for the FBI to try to do this alone. That's why we have the partners. We're all exchanging information and combating the same threats that each of the countries are facing like we are here in the United States. Por nuk mbaron me kaq, sepse në çdo ambasadë quhet stacioni i CIA-t. Shefi, i cili është paralel me drejtorin e inteligjencës kombëtare, mbikëqyr dhe veprimin e FBI-t, në shumë vende është ligjor, njihet nga Ministria e Jashtme
nuk njihet për publikun, dhe ai ka informuar pa diskutim për takimin. Një nga ish shefët në Mosk, Shifër do të thoshte që është diçka që ndodh dhe shefi i stacionit bashkëpunon me ambasadorin, pra ambasadori di çdo gjë për veprimet e inteligjencës të shefit stacionit që mbulon dhe FBI, pra nuk ka qenë sekret, ta dëgjojmë se ç'thot. Almost everywhere the chief of station is what we call declared to the local government. In some places where our relationships with that government, we have an embassy, but it's very poor, we might have a clandestine CIA station where there is no official relationship between the CIA and that country. But in most places, and in countries where you think that we don't get along, Russia, China, and other places like that, the chief of station is what's called declared, which means you come into country, you go over to the foreign ministry, you go over to their intelligence service, their police service, their military service, and say, I am this Central Intelligence Agency representative here. I want to work with you on areas of common interest and concern. I'm going to share information as makes sense between our two countries. And so your job is a declared one. You are known. Now you are still under some version of what you say cover. So your neighbors and people on the street don't know you as the Central Intelligence representative. You don't want, you know, criminals and terrorists and your neighbors and people knowing what you're doing, but the officials in that government do. And so when you're a chief of station, a large part of your job is that relationship also with the local service to, again, explain to them how you can actually be helpful to them and how they can actually be helpful to you. And what's in different versions of it, because in some places, you know, the CIA might only have one person in country and that person's the chief of station, but they're a one-man show or one-woman show. And in other places, you know, the CIA, you can imagine in war zones and stuff, has a large contingent of people, administrative, paramilitary, espionage, administrative people, and the chief of station is sort of in charge of, you know, managing and leading, you know, a much larger group. But in general, you think of the ambassador as the president's representative to a country, in charge of all U.S. government activity in a certain country. The chief of station is essentially the director of national intelligence, you know, referent in a country. You're in charge of all intelligence related issues. And so and not just for the CIA, if the Defense Department or if the FBI is operating there or other people are doing some version of intelligence work, it's sort of under the auspices of the chief of station. So the chief of station's, you know, basic job is a sort of management and leadership job. It's to make sure your cadre of people are safe, fully functioning, focused on the issues they need to be focused on. You're communicating and coordinating with Washington all of the issues and activities that are taking place in that country. You are maintaining that liaison with the ambassador to make sure that the ambassador is fully aware of what the intelligence community is up to in country and is not going to be surprised by things that might come up. So it's essentially a management job, and it, you know, it is making sure that you've structured your group to operate effectively, that you're keeping that station running smoothly, that you're making sure the finances are run tightly and you're doing good work for the taxpayers, and you're collecting intelligence that is of use to policymakers. A është përgjuar ai në Tiranë? Pa diskutim. Por këto janë veprimet inteligjencës. Ajo që bëri të madhe ishte në Londër, takohet në vitin 2018 me një rus që ka qenë në nënvëzhgimin e inteligjencës britanike, por nuk janë të qartë, ka ndodhur mbasi ka dhënë dorëheqjen nga FBI apo brenda saj. Gazetari që e ka zbuluar është Schwartz, ja ç'thot. FBI in September of 2018, and we know that this meeting with a Russian in London who was under UK surveillance also occurred in 2018. But we don't know whether he met with a Russian before or after his retirement. Down exactly who this Russian is, there are some indications in the indictments that suggest it could be possibly Oleg Deripaska, but we don't know that. I reached out to Deripaska's people, and they do not want to comment about this because they have their own issues going with DOJ. Now, what we do know is that Charlie McGonagall did travel to London and did meet with a Russian who was important enough for the British to be watching. And we know that the British were concerned enough about this meeting to alert the FBI.
to actually ring up the U.S. Embassy in London and tell the FBI's legal attaché there, hey, this happened and we're really concerned about it. I don't know exactly what was said, but they were worried. And we know that alert that went from the UK to the US was part of at least part of the predication or the beginning of the FBI's investigation into McGonagall. So until that happened, it seems likely that the FBI may not have been aware that was his job. So he would have known to some degree to which, you know, surveillance from the British would have penetrated London. Now, it's possible that he was just, you know, kind of dumb and greedy and did it anyway. It's also possible that he thought this meeting was above board. Maybe he thought this sort of behavior, if it happened after his retirement, maybe he thought going to work or speaking to this person for whatever reason was normal. It's also possible that he thought he was recruiting this person as a source. And if that's true, it sometimes those kind of relationships can go both ways and someone doesn't know what they're getting into. But it is very strange that someone in his role, would basically be caught meeting with someone who both the British and his former employers at the FBI seem to have felt rather strongly that he should not have been meeting with. So why did he do this? And this is something that the folks I talked to for this story asked over and over again. You know, what was he thinking here? Because it really seems like either a real miscalculation or a blunder that you wouldn't expect someone. Mbrojtja që kërkojnë t'i bëjnë deputetët e Ramës, kryeministët shqiptarë është foshnjëraka. Nga ana tjetër, opozita duhet të jetë më serioze për ta mbajtur këtë rast, për ta përdorur politikisht, por absolutisht pa u ngatruar me figura që nuk kanë besueshmëri këtu, si ishte dashura që flet për inate personale dhe FBI nuk e ka marrë si dëshmitare dhe nuk ka qenë ajo që ka dhënë indicje në hetimeve, kemi thënë ka qenë një email nga personi A që hapi dyshimet e mëdha, por më së fundi nga lajmi që kemi nga Britania, përgjimi i bërë nga inteligjenca britanike, njoftimi i shefit të FBI-t në ambasadën amerikane, bëri hapjen e hetimeve që kanë qenë hetime sekret. FBI, shefi i FBI-t New Yorkut nuk ka ditur asgjë, personi A, personi B gjithashtu asgjë dhe hetimet u bën nga Los Angeles. Është më e thellë se kaq, më e thellë se korrupsion dhe duket që hetimet do të vazhdojnë të jenë edhe më të thella për të sjellë fakte më të mëdha, çka mund të rëndojnë akuzat ndaj tij, mundësisht edhe për spionazh, sepse është një person që ka pasur akses shumë të madh për metodat e inteligjencës amerikane, për agjentët e dyfisht dhe di shumë informacion me ndërlidhjen e agjencive, CIA, Këshilli i Sigurisë Kombëtare, FBI, inteligjencën e mbrojtjes, pra një person që është siminer ari me ato që di. Rama e ka përdorur, pa diskutim ai ka thënë që Berisha është nën grada, dhe shkelja e ligjit ku Rama nuk ka se si shpëton, është nisja e timeve kundër një kundërshtari të Ramës, me indicjen e ardhur nga zyra e kryeministrit shqiptar, ku është fuga, se gjithmonë, dhe kjo pa diskutim do të ketë pasoja për Ramën. Nuk ka akuza aktualisht, gjyqi është për McGonagall, por ata që ndjekin gjyqet në Amerikë dinë që kur një gjyq nis, nuk dihet se shngjet pas me ata që përmenden A-ja, B-ja, C-ja në akt padi. Tek gjyqi në New York, A-ja është arrestuar dhe nxjerr me kusht, tek gjyqi në Washington ende nuk ka arrestime të tjera, thjesht arrestimi i parë për McGonagall dhe pagesa $500 në ndjekje të lirë, por thellimi do të sjellë gjëra të tjera. Ankthi është për kryeministrin shqiptar, gjyqjet vazhdojnë, nuk mbaron më njëherë, pra deri në maj që janë zgjedhjet ku është goditja e parë, Rama do ta ketë tensionin të rrysninë që vjen nga SBA dhe çpërqendrimi i vëmendjes me një nga pagatorët e ti,
Ameta me inceneratorët, sado skandaloze që është dhe nxjerr haptas edhe velijen, nuk e minimizon dot skandalin me Gannibal. E çuditshme është që një media si New York Times, ultra e majtë, ku pa diskutim ka ndikim Soros dhe Rama ka qenë kontributor në vitin 97 me letra ndaj editorit bashkë me tjerë duke nxjerr Dufin, Helmin ndaj Shqipërisë dhe Berishës, tashmë i ka dhënë një faqe që duket reklam Veliaj për shndrimin e mazoleumit të Enver Hoxhës në diçka për teknologji, thuhet janë paguar 22 milion dollar, por sa më shumë të kërkosh që të vetra klakmohesh edhe do të gabosh, dhe nuk mund të thuhet diktatorit Enver Hoxha, zoti Enver Hoxha, siç e thot në New York Times Veliaj. Është përplasje e madhe midis Ametit, Veliaj duket ballukut dhe këtu duhet të përfitoj pa diskutim opozita shqiptare. Tirana duhet kthehet djathtas, Durrësi gjithashtu. Pra, nga kjo e keqe për imazhin e Shqipërisë nga skandali me Gannibal, e mira vetme është që kjo klasë e korruptuar thellësisht të largohet nga votat e njerëzve që e shikojnë haptas, qartas, dukshëm dhe thekshëm se sa thellë të zhytur në korrupsion janë qeveritarët në ndërtimin e Tiranës. Javën e kaluar ishte edhe dita e rënjes bustit të diktatorit Hoxha. Nuk patëm nga këtu në New York e patëm edhe në gjatë dhe diçka të shkurtur pikrisht për figurën që e izoloi Shqipërinë, përgjegjës për krimet e diktaturës komuniste, por edhe pse kanë kaluar dekada, mentaliteti enverist fatkeqësisht ekziston në Shqipëri. E shikon tek fytyrat e liderëve tan. Memesheu ishte një terrorist. Enver Hoxha. Antikomtar. Ne vetë bëjmë që dira, jemi marxista. Bazament i ekuilibrit moral dhe identitetit shqiptar. Këtu. Enver Hoxha është një jeniqer i stalinizmit. Pranimi i partive të tjera do të thotë dorëzosh qelësat pushtetit popullor. Nexhmia Hoxha. Pjesë e setit të agjenturës. Nexhmia Hoxha është panterëzesh. Zonjusha me flokë të thinjora. Babalart e tyre nuk i vranë sot. Kemi vëra gjatë 20 vjetëve që i kanë shkuar, 25 vjetëve. Edhe unë propozoj të arrest. Po mirë ta. Po si bukurish? Ta fort, po si? Po lutem. Partia ime më arreston? E, po partia të me të arreston, se kemë në fajtë. To me, was he a kind person? No. Was he difficult?